Moneda europiane po një rekord të reja në këmbimin me lekun vendas, duke kapur një tjetër rekord historik. Këtë të mërkur, 1 euro arriti në kufin të 110.9 lekve, si pas kursit zyrtar të Bankës së Shqipërisë. Por a është ky një kurs normal këmbimi? Banka Shqipërisë sqaron se pavarësisht dobësimit e euros, tregu është në normalitet. Por sa i përket ndërhyrjes së Bankës Shqipërisë, besoj e dini që Banka Shqipërisë ka publikuar një skedul blerjes në funksion të objektivit për rritjen rezervës valutore dhe kjo është publik. Dhe në momentin kur ka çrregullime në treg, kur tregu nuk funksionon si duhet, domethënë kur njerëzit nuk janë të gatshëm të blejnë SSC-sin, Banka e Shqipërisë shef mundësinë për të ndërhyrë. Por në kushtet që flasim, tregu na duket normalisht në funksionimin e vet. Banka e Shqipërisë argumenton se ajo që po ndodh në treg aktualisht është efekt psikologjik. Individët dhe agentët krijojnë pritshmëri se euro do të kap nivele të tjera dhe i shtyjnë operacionet në një moment të më vonshëm. Lidhur me këtë situatë, banka ka një sugjerim për qytetarët. Tani, ajo që rëndon më tepër, sipas mendimit tim, është ana psikologjike që njerëzit krijojnë pritje në funksion të një niveli të caktuar. Më thonë, pritjet në treg, her realizohet, her nuk realizohet. Kështu që unë do këshilloja që të gjithë operatorët në treg, që nuk janë specialist të kësaj fushe, të mos merren me pritje, po të vijojnë me veprimet e tyre si mbas nevojave. Se mund të kthehet në bumerang dhe gjërat ndryshojnë. Po pse tregu po reflekton një tepritës të monedës europiane duke sjell këtë dobësim të euros? Banka e Shqipërisë jep disa nga arsyet. Bilanci po bes i pagesave ka qenë pozitiv për valutat, më thënë në mos gaboj, eksportet kanë qenë pozitive, kemi patur FDI-t, që kanë qenë goxha më të rritura krasuar me vitet e më pashme, por ajo që mund tem për periudën e tanishme është që kërkesat e keshit kanë qenë goxha më të ulta se sa vitet e më pashme, kemi konvertime të kapitalit të bankave, kemi rritje të ardhurave nga Ministri e Financave, sidomos ka kompanitë energjetikës që konvertojnë të ardhurat tyre në valutë. 1 euro e dobët është një lajm i mirë për të amortizuar efektet e inflacionit që vjen nga tregu ndërkombëtar. Pavarësisht këtij kursi, bizneset importuese nuk reflektojnë uljet e çmimeve, ndërkohë që ndodhet e kundërta kur euro forcohet.